Și urëm vëshëm zirin e papi shinat në rrugën e komunës e Qairit. Panorët e kësaj komune pas gjoshi u balafaqohen me problemet e shumta, përshka këta asfaltit të prishur dhe mungesës e kanalizimit. Për banorët pelgjet me ujo se pishina si që po i quajnë tani, janë bërë të zakonshme pas zhore e shiu. Qdo erë kur bie shi, qytetarët e kësaj ane përballen me vështirësitë e njëjta. Rrugët vërshohen nga uji, ndërsa si pasojë mungesës e kanalizimit, uji hynë edhe në përshtëpyt e tyre, duke shkaktuar dëmet e konsiderueshme. Qytetarët nga lagja e Serovës për televizion i Shenja, thanë se para viteve 70 janë shtruar rrugët, dhe se aty ku ka kanalizim është shumë i dobët, pasi është vjetruar tani më. Ova kanalizacija e stavena mnogo plitka. Kanalizimi është vendosur shumë cekët, që nga vitet e 70 apo 68, shumë kohë më parë, është shumë cekët, edhe kur bie shi i rëmbyeshëm, na hynë për obore, pastaj buron edhe nga pusetat, që nga vitet 60 është bërë edhe ujësiesi dhe kanalizimi. Është problem për të gjithë, jo vetë për mua, edhe për komshit u i hynë për shtëpi, kanalizimi është i dobët, nuk e mbledh ujin, ka 70 cm kanalizim, janë të dobëta rrjetet e kanalizimit pasi janë shumë të vjetra. Qytetarët e komunës e Qairit ndjenë të neglizhuar dhe të lënë arrest, edhe pse jetojnë në krye qytet. Meteorologët kanë paralajmëruar rreshje shiu edhe gjatë javës së ardhshme.